Në ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Përzierja me kryp që ju shpëton për gjithmonë nga celuliti. Celuliti është nga shqetësimet më të mëdha të lëkurës, e cili shfaqet tek të dy gjinitë, por më së shumti tek femrat. Kjo i bën ato më të pasigurta në vetvete dhe ndaj janë gjithmonë në kërkim të metodave të eliminimit të tij. I shfaqur zakonisht në kofsh apo në gjoks, ai vjen si rezultat i ndryshimeve të papritura në peshë. Gjatë shtatzanis, ndryshimeve hormonale dhe hidratimit e të tjera. Kështu me kalimin e kohës, lëkura humbet elasticitetin dhe fillon krijimi i vijave të çarave në lëkur. Nëse nuk besoni te produktet e gatshme që ofron tregu, ne kemi një metodë shumë efektive që trajton celulitin në një masë shumë të madhe. Përbërësit që ju duen janë 250 gram sheqer kane ose sheqer kaf i cili gjendet në supermarket. 100 deri në 150 ml vaj argani e gjeni në dyqanin e bimëve mjekësore dhe 250 gram kryp. Udhëzimet, hidhini të gjithë përbërësit në një enë të vogël dhe bëni një lloj paste. Aplikojeni këtë pastë në zonat ku keni celulit për 2 deri në 3 minuta me lëvizje rrethore. Më pas lajni trupin me ujë të ngrohtë. Përsëriteni këtë proces her pas here sepse nuk shkakton asnjë efekt anësor. Vetëm kështu ju do të mund të eliminoni të gjitha shenjat e krijuara nga celuliti. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.